Kombëtarja shqiptare do të luajë 2 ndeshjet e fundit kualifikuese për në botror, ku në datën 13 nëntor do të përballet në transfert me Andorrën dhe vetëm 3 ditë më vonë do të presë në Errol Benja skuadrën e Anglisë. Kuqezinë kanë shansin më të mirë në histori për të shkuar për herë të parë në play-offin e Kupës së Botës, teksa ndaj Andorrës mund të vendosen përfundimisht fatet e rrugtimit tonë, gjithmonë duke u lidhur dhe me ndeshjen Angli-Serbi. Skenari. Shqipëria duhet të fitojë në Andorra dhe nga ana tjetër Anglia duhet të fitojë ndaj Serbisë në mënyrë që kuqezinë të blindojnë matematikisht vendin e dytë dhe në sfidën ndaj Anglisë në Errol Benja do të ishte fest, pavarësisht rezultatit. Padyshim që për kuqezinë do të ishte një arritje e madhe pas 2 kualifikimeve në Europian. Agenda. Trajneri Silvinho do të bëjë publike listën e lojtarëve në javën e parë të muajit nëntor. Në datën 7 ose 8 nëntor do të publikohet lista e futbollistëve, teksa grumbullimi do të nisë të dielën e datës 9 nëntor. Kuqezinë do të grumbullohet në Barcelonë për shkak të distancës së afërt mes qytetit Katalanës dhe Andorrës. Duke qenë se nuk ka fluturime direkte dhe aeroporte pranë Andorrës, është menduar që të bëhet ky grumbullim në mënyrë që të jenë sa më pranë me vendin ku do të luhet sfida. Në datën 10 nëntor, ekipi do të zbresë në fushën e Blert për të zhvilluar seancën e parë stërvitore dhe pritet që grupi të jetë i plot pasi ndeshjet luhen në fundjavë. Skuadra do të qëndrojë deri në ndeshjen ndaj Andorrës dhe në datën 14 nëntor ekipi do të kthehet në Tiranë për të nisur përgatitjet për ndeshjen ndaj Anglisë, e planifikuar të luhet më 16 nëntor në orën 18. Biletat. Prej ditësh ka nisur shitja biletave për ndeshjen ndaj Anglisë, e cila ashtu si ndaj Serbisë është me aplikim dhe më pas sistemi do të bëjë një përzgjedhje automatike të tifozëve. Burime zyrtare pranë FSHF-s konfirmojnë se deri në këtë moment janë bërë mbi 100.000 aplikime, teksa stadiumi Errol Benja ka kapacitetin për 22.000 vendesh. Në datën 15 ka nisur procesi i aplikimit dhe tifozët kanë të drejtë të aplikojnë për 4 bileta maksimumi, ndërkohë që 2 ditë pasi procesi ka nisur, tifozët kanë marrë email-e konfirmimi në rast se kanë përfituar nga e drejta për të blerë bileta. Sa kaq, problemi më i madh mbetet fakti se tifozët aplikojnë në vende të cilat kanë shumë kërkesa, kryesisht ballore ose qendrore, teksa pjesët anësore kanë një kërkesë më të ulët.